Ashtu si që kishin paralajmëruar një ditë më parë, tregtarët e mallrave dhe veshjeve të përdorura në Durrës kanë protestuar para bashkisë së qytetit. Ata shprehen se që nga 11 marsi, koha kur është pezulluar aktiviteti I tyre, kanë mbetur pa të ardhurat financiare, ndaj kërkojnë mbështetje nga qeveria shqiptare. Dhe deri tani qeveria nuk na ka dhënë asnjë lloj ndihme, asnjë lloj pagë nga paga e luftës. Jena njerëz më të varfër të thuash, më atë që shesim sot, ajmë sot. Ne kena deri në fillim me 11 mars, që në ka ndalu qeveria, edhe deri në sot. Unë personalisht kam të liku një qeveri, asë një loj përgjigjes më kallo, asë një loj ndime së kur një bidon uj, 300 lekë që qeveria së në kallonë. Me sforcë, duke morë dhe borë shbiles nga njerëzit e mi, me ushqy se I kam djalin papun, nusem papun, grun e kam invalide, dhe asë një loj qarje, fare, koke për ne poblin. Ne më fakt nuk paguim tatim taksash, të flasim vërtetën, por ne paguim vetëm pronarin e tregut. Unë jam vetë I pesë me thunë drejten, po nuk I kam fëmit këtu, I kam fëmit largë, nuk I kam fëmit, dhe jam vetën pare pasi lënime, asë njëma ekonomike së marim, asë I gjosë marim, edhe këto pagat e luftës që thënë këto, që përmarin gjithë pagën e së na jep njeri. I vendi që punojmë në atje, nuk e di a shilejushëm, asë të shilejushëm, po edhe duhet kontrolohet të I vend që punojmë ne, se ne punojmë rena në bodrum atje, pagujmë dhe 60.000 lekë të vjetra, edhe këshu që paktën Punojnë dhe ne, të najep në I lekë dhe neve, se me që përrim pa punë, se besoj të hapet akoma a I venë aty ku jemi në. Qa të themi në qëtë ne të kërkoj dhe ne drejtën tonë? Ne kemi dalë sot këtu për të kërkoj një drejtën tonë, si mbas ura dhe qeverisë, kemi zbatuar të gjitha, që në datën 11 mars, jemi të pa punë, asin dim asin sen, neve asin një, ne faktikisht me nipës, si sot a I, ne nuk kemi, në kalun vetë qeveria, pa paguar nipës. Edhe këto bashkiste, pa guajnë vetën venin atje. Asin dim, asin sen, pa një lekë jemi qysh në datën 10 mars. Ata të regojnë se nuk janë të pajisur me nip dhe ky fakt I ka penalizuar pa I mundësuar as një lojnë dime. Ndërsa kërkesa e tyre kryesore është që të marrin pagën e luftës, ose të rinis puna duke plotësuar kushtet që kërkohen në kuadrë të masave të marra për përëndalimin e përhapjes së pandemisë së COVID-19. Unë kërkojmë drejtën tonë, Për arsye sepse shteti tash po I paguon gjithë këto me këtë pagën e luftës. Tash ne u bëm 2 muaj që po rrim shtëpi. Ne jena pa si ndihmë, me thënë drejtën nuk kena ndihmë fare. Unë me një pension 100.000 lekë në muaj jam ato do laj drita, do laj ujë. Për të hëngër ne kërkojmë si gjithë të tjerët që ne dhe ne të na japet, na jepet një pak lufte. Na një masë deri tani me pak ato rezerva që kishim, ato janë tani po rrim diell. Se s'kem ku shkojmë. Gjetë në hapin rrugët, gjetë në hapin 5 lekë, që dhe ne të paguajnë pronajin, se pronaj do lekëtë. Ajë nuk ka fajë. Ne në kam bidu qeveria, së në kam bidu pronajin. Tani, kemi dalë të kërkojmë një drejtën tonë. Nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen, tregtarët shprehen se do të vazhdojnë të protestojnë në ditët që vijojnë. Në Durrës, janë rreth 300 tregtarë që ushtrojnë këtë aktivitet. Por në kushtet që nuk janë fiskalizuar nga shteti, ata nuk ekzistojnë në sistemin e tatimeve dhe si rrjedhojnë nuk e përfitojnë pagën e luftës.